Kriza e sektorit manufaktur ka bërë bashkë si përmasi të veshjeve dhe të këpucve për të gjetur rrugdalje nga kjo situat. Rreth 820 biznese në të gjithë Shqipërinë me mbi 75.000 të punësuar janë në kolaps të thellë. Kryetari i Shoqatës së Fasonëve, Dim Prençe, thotë se ka humbur dialogu me qeverinë. Sipas tij, rënja e Eros e ka thelluar krizën, duke çuar jo vetëm në humbjen e vendeve të punës, por edhe largimin nga Shqipëria të këtyre sipërmarrësve. Humbjet janë dyshifrore, dhe kjo ka bërë që biznese me një përvojë prej 30 vitesh në këtë sektor të mbyllen, thotë Prençe, duke shtuar se çdo muaj nga sistemi largohen 1100 punonjës. Atëherë që të kuptohemi, kjo është një fushatë, themi, që po bëhet që sektori i manufakturës veshjeve të këpucës, që përmbledh mbi 820 biznese në të gjithë Shqipërinë dhe mbi 75.000 të punësuar, është ajo që tashmë kemi thënë që në fillim të vitit, që po vuan është në kolaps të thellë dhe të theksuar, patjetër që shkaku kryesor është kursi i këmbimit, por edhe rritja e kostove dhe humbja e konkurrueshmërisë. Ajo çfarë ne po bëjmë është përtej sensibilizimit, por është edhe kontakti direkt me të gjithë sipërmarrësit e këtij sektori, duke pasur parasysh duke bërë një analizë të theksuar të asaj çfarë po ndodh, por patjetër edhe duke marrë edhe vendime të përbashkëta për të sensibilizuar akoma më shumë, të themi, dialogun që tashmë ka humbur me qeverinë për të gjetur zgjidhje dhe mbi të gjitha për të evituar impaktin social. Në impakt social do të thotë që shumë vende pune po humbasin, po shkurtohen shumë vende pune dhe shumë brende dhe biznese të huaja dhe ato vendese po orientohen drejt largimit nga Shqipëria dhe orientimit drejt vendeve të tjera që janë më të themi më të pranueshme dhe kanë një bon sens në radhë të parë për të mbështetur edhe incentivuar çfarë lloj prodhimi që është, por sidomos prodhimin ton që ka mbi 30 vite që ekziston në Shqipëri dhe është gjyna dhe është turp të themi që të mbyllet me një të fikur të një butoni. Një sektor i tillë që në fund të ditës duhet e vështirë që këto njerëz, 75.000 njerëz, të përfiten nga sektor të tjerë, duke pasur parasysh që sektori jon është i përfshirë në të gjithë Shqipërinë edhe në zonat më të thella rurale ku nuk ka një zhvillim tjetër industrial dhe ekonomik. Patjetër që janë adresuar, patjetër ne kemi bërë të fundit fare që në muajin ngushtë kemi bërë edhe një studim ose më mirë të themi një analizë të asaj çfarë po ndodh dhe ato çfarë mund të jenë zgjidhjet nga pikpamja jon. Këto letra dhe këto studime janë adresuar Ministrisë së Financave, Bankës së Shqipërisë dhe Kryeministrisë së Shqipërisë, por Ministria e Financave për fat të keq akoma nuk ka një reagim dhe nuk ka, të themi, është humbur tavolina e dialogut, gjë që është shumë e rëndësishme për të gjetur një zgjidhje të pranueshme nga të gjitha palët, por në fund të ditës përsërisë për të mos humbur këtë vend të punë dhe për mos të fikur makineritë prodhuese. Atëherë ministrisë në radhë parë ne kemi kërkuar një shpjegim se aty çfarë po ndodh. Pra, nuk është normale që kursi i këmbimit, nuk është normale kjo rritje e kostove, nuk është normale asnjë lloj, domthonë mënyra e qasjes që ka qeveria dhe përkrahësisht Ministria e Financave për sa takon sektorin. Kjo problematik mendoj që nuk është vetëm e sektorit tonë, përfshin të gjithë sektorët eksportues, sepse po flasim për humbje të eksporteve dyshifrore dhe një gjë tjetër duhet të prekuponte në radh të parë institucionet përkatëse dhe përgjegjëse për këtë punë. Ajo çfarë ne kemi kërkuar patjetër që është mbështetja dhe subvencionimi i këtyre humbjeve, ose më mirë të themi amortizimi i humbjeve që bizneset kanë. Po flasim për rreth 1100 punonjës në muaj që po largohen nga sistemi i punës. Dhe është më drejt dhe më mirë të mbahen këto makineri të ndezura apo të fiken dhe këto njerëz të asimilohen ose më mirë të them të paguhen me asistenca sociale që do jetë një barr akoma më e madhe për qeverinë dhe sigurinë shoqërore. Investime prej miliona eurosh që jo vetëm nuk po japin fryte, por i kanë vënë në vështirësi këta sipërmarrës. Muarem Hoxha, që operon në zonën e Fushkrujës, shpreh se ka dy zgjidhje, ose të falimentoj, ose të largohet jashtë vendit. Jam duke qëndruar me patërica sepse kam kredi, në vizon e i. Unë kam 15 vite si bëj fasinëri. Sot momentalisht, kam 350 punëtorë. Punëtorët i marrë shumë nga Lezhë, nga Miloti, nga Laçi, Mamurës, gjitha zonët e Krujës, Fush Krujës, gjitha rrethinat me bo 350 vetë. I kam bo 350 vetë, kam një fabrikë bashkohore, e kam bo në 2013, kam investu dhe kam mua gredi dhe akome e me gredi, kam bo në aqë investim sas mund këtë bukush, dhe unë sot pres me la gredit, se të la gredit, sot në e në ditet më të vështirë se mund të jetë kusht në jetë. 5.000 litra naftë dur në muaj, se unë e bëjë transport në Italijës, kam 2 klienta. Adubuza kam 3, Fugana kam 5, i mështjel njëzë du 5.000 litra naftë, me 2.000 lek kile naftës logarite. Ero një me një,
një pikni e kam thion, në bank, po t'i jap dokumentat kur të vini të më takoni personalisht, mësir, një pikni, logaritë çfarë fitimi mund të nxjerrim na, kur punëtori do lek, do me jetu unaj, sepse me 450.000 lek, unë jap 450.000 lek, 400.000 lek, punëtori, mene 500.000 lek, punëtori ka unë, po prapë se prapë, me çmimet si jenë tregë, me shmimet e tregu, nuk mund të përbëllohi 400.000 lek. Kytë mund nëjë zyrtarve, mund nëjë shteti zyrtarve, ja nëjë rrugat të atë kaqë. Po të minojnë e për nejë fasoneri një hinë, se ne e mojmë malin e hina, malin e porosit, e hina pusë shepi me hakë, mund bëjt pusë pune, e bëjmë punën me hakë, mojmë hakën e punës, ne nuk mojmë gjatë jetë, nuk shesim pusës. Ne kërkujmë vetë merën, ku kina pas e në 120, ne kina qenë, normalisht shumë mirë, edhe kishim mundësi me janë dhe të rogën punëtorit, sot ne jena të punu për punëtorit. Dita a dita kam 5-6 mujë, së punë e punëtorit, mërë naftë, për sigurimin, se paguim sigurimin, se ne jetë roga, po qëhet në sigurimi, jam këpdo, ne jena pikthalli, dhe me thonë, ne kërkujmë vetë merën edhe naftën. Na bëjnë erën e naftën fasëneris, tjetëtojmë, është drejtë falimentimit. Edhe unë po të kalëzëj, me se kam investu në këte fush, kam 1.000.000 euro vetëm makineri, edhe unë do të mëndë si italiani, do të hikë largë, të kërkoj, do të dalë më Tunizia, me Egjipta, sepse është rroga ma e lirë. Një rrogë kam pyrë, jam interesu dhe kam di shumë mirë, një rrogë në Tunizia 150 euro. Mu më levërdis me shko më Tunizia, po që puna do t'i gjenë këtë, do të bëjë. Po jem të shëndru me paterica, sepse kina gredi, dhe gredia unë shajë se e do shdo mujë, se banga vjetë, banga. Kena kolatra, dhe juftoj, juve televizorit, të vinit flisni vetë me punëtor, se si trajtoj, se sa rroga majnë, se sa jenë sigurume të gjitha. Agron Hyseni është një tjetër si përmarës që operon në Durrës. Si pas ti, as fjala mbijetes nuk ka më vënd. Rënja e Eros në ka shkatruar. Shprehet duke shtuar se aktualisht humbja mujore ka vlerën rreth 10.000 euro. Vetëm në Durrës ka rreth 170 rruba gjepsi, në një mesatare 70 deri në 80 punonjës se cila. Nga ana tjetër, porosit në këtë sektor prej kohësh kanë pësuar një rënje nga 20 deri në 30%. Pa mbështetje, e vetmja zgjidhje është të rriqemi përfundimisht, thekson Hyseni. Problemet nuk kanë filluar sot. Problemi është se sot ka arritur në piksa, nuk po fjala mbijetes, nuk po ekziston as kjo më. Që do të thotë? Neve jemi tur vetëm rënjes Eros, që ne në ka shkatru përfundimisht. Problemi është problematika tona fillojnë ka kohë dhe neve me mendimin hëse do bëhet diçka për më mirë, do bëhet diçka, hëse do mbjetojmë dhe njërës dhe kanë gjetë njërat, dikush me kredit, dikush me borgjë, dikush si që bënë në base shumë të tjerë, për problemi është kjo situatë, nuk po merë më për mirë. Do me thënë, si që da thashe dhe kolegës të e përpara, e thënë me fjalë varfra, një fasoneri, po themi e vogël, që mban diku ke 50-60 vjet në punë, ka një shpenzim total fabrikës diku ke 5.000.000 lekë të reja, që neve nuk po themi me 130 që ishte ëndra e Eros, e 140, po themi 120 që ishte ndrimi i Eros. Duheshin 40.000 euro për një fabrikë. Sot duhen 50, është euro 1.000. Dhe sipas informacionit që neve kemi marr, euro do zbresi akoma më shumë. Do të thotë që un kam mujore humbje 10.000 euro në muaj humbje. Si mund të rikuperohen këto? Dhe nuk po bëhet fjalë për një muaj, dy. Këtu ekziston diçka që është hapur një grop aq e madh që sikur sot ndodhi mrekullia dhe të rikthehet euro 120 që s'ka shans, ajo lloj grope që është hapur nuk mbyllet dot kollaj më. Dhe nuk po dim si të klasim, domethënë normalisht shteti me ato instancat e veta duhet shikoj që të gjejmë mënyrën që ne mos të gjunjëzojmë deri në atë pikë sa të jemi detyruar të ngrem krahët. Unë nuk mendoj që shteti ka kapacitet që të bëjnë në veçanti për një biznes. O, sepse, o du të bëjnë për gjithë, po për një biznes, unë mendoj që të thotë, okej, okay, vetëm ti biznes, sa herë të keshë euro, ti do vishja. Unë mendoj që për momentin vërtetësisht, me qënë se, edhe porosi drejt vendit tonë, nga klientët tonë, ka një rënje nga 20-30%, se vetë tregu europian ka problemin e vetë aktualisht, mendoj që duhet të ekzistojë një mbështetje për biznesin tonë, sepse neve kemi 30 vjet që mbajmë një numër gojat të madh të punësuarsh në punë. Vetëm në Durrës po të marrim një mesatare që janë diku ke 170 rrobë qepsi, merr një mesatar për 70-80 për çdo fasoneri dhe dalë dhe llogaria se ka vetëm Durrësi.
Edhe hajde bëjmë një llogari, anë qofse për shteti, nuk është mua e lëvërdishme si biznesi joni, sepse neve kemi kaq kohë dhe mbase mendon se ka biznese të tjera që janë më interesante, atëherë që në këtë moment do ta kuptojmë se nuk bëjmë dot asnjë lloj lufte me askënd. Thjesht gjithë vitet e jetës që ne i kushtuam kësaj pune, investimet tona etj. Më shumicë që është duhet shumë kohë ti përmendesh se çfarë kemi kaluar për të arritur për të sa ju diçka sa do të vogël që është. Të tërhiqemi përfundimisht. Sektori fason zë 40% të eksporteve në vend, ndërsa aktualisht po përballet me një krizë të thellë, duke sjellë si pasojë mbylljen e mira vendeve të punës, por edhe falimentimin e 10 biznesave në mbar vendin.